Qytetarë t'dashtun, mirë mëngjes nga Vranjevci i largët. Është një mëngjes i jo i zakonshëm për kryetarin, jem çu në këtë sabat gëzum për një arsye konkrete. Tu e pas parasysh që 16 rametli të moshave të ndryshme ma i riu domon 65 vjet deri në 78 na kanë shku në motele. Kryetarit u pajtu me këtë fat keq. Po shka po ma grryn zemrën është që qysh po vje puna dej te deka. S'ko Snap, s'ko Facebook, s'ko Instagram, qysh po bjen dej te qika një më shumë, këto ka, kryetari ka vendosë sot me marrë vesh. Për këtë arsye, po du mu transformu, mu bu prej një burrit me musteqe, mu bu më një femën veç me po, të më shumë çka po bujnë. Mu ka dash një njeri profesional, e kum zgjidh Leonita Murtezin. Leonit, faleminderit që na ke prit në këtë mëngjes, ndoshta ta kena pri gjumin. A mun me transformu kryetarin komplet? Pa tjetër, veç që do të njerë me hjek musteqet dhe. Ah, pasunia kryetarit, bre! U tha, u bë. Kjo është në dorën tonë dhe atëherë populli dashtën po filloj me Leonitën këtë farë sfide që nuk o e lehtë, po veç për shpirt të baballarëve dhe të babgjyshave tonë se me dek plaki në pije gjelit u bo gëzim tash. Të kshyrmi qa po zhvillohet mrena kësaj historie, na s'pi marrim kohë as ekipës, as Leonitës, po fillojmë mu bu femën e keqe. Qule! Besoj që ka me të pëlqy. Qyqe. Shkojmë. Shumë mirë, jo, ma mirë, ma. Shkojmë me faqe të zezë mujshme me të fillu këtë dynjo. A jeni mirë? Si kalut? A jeni mirë? Qysh po kalon e? Mirë, faleminderit. Juve? A jeni mirë? Ma mirë, mirë. Qysh po kalon prej kajtën e? Këtu i Prishtinës. Apo, Jo. mirë, mirë faleminderit. Na jemi të Lipjanit. Lipjanit? Po. Mirë shumë. Dhe qysh jeni? Mirë, mirë, shumë. Juve? Si të pash më pëlqeve, det me të kallu nështë, apo ka bëj për furi. Po më pëlqeve fort, tash të mira më mirë hajde ngatë. Po një kam 17 vjet, zeq. A? I kam 17 vjet. Për me? Po, vallaj. Po që ka një dhe 17 vjet? Te sa vjet i ki? Kam boll vjet, sa dush. A po? Po, pse? A ki farë penzie? Po, po, kam penzie. A ki të Kosovës a të jashtit? Ja, të Kosovës, ja të jashtit, vjeve. A po, mirë, shumë. Kur je Shumë mirë, sot, sot dola. Po, mirë. Ka gjamë të s'kom vrejt ty, më të kom pagur. Po, një shumë ma e re, se te. A dhe në erdhi këtë? Po, shpesh te. S'pas në vrejt vallaj. Çdo ditë dal jam. Po, çdo ditë dal që të gjithë. Kjo të edhe në qenë në dal. A ne qysh po sillen sanat? Mirë. A ki plakën e gjallë? Jo, bre, më ka dek plaka. Që sa? Ka që 5 vjetë gati më ka dek. Pas ke nevoj shumë. Pasha e bën një pedi, faleminderit shumë. Jo, bërë sa një. Bravo që po. A ki, a ki fmi? Jo, hala. Ka fmi, rrej fmi është. Ku janë ata? A shkojna që atja bre se ma ofër se? Në vesh pak një fjore, ku do me shku atë? Që atja për shkojmë? Je bre ftoft, fat, ftoft, të për më që dush. Jo bre që të mos na shofin krejt. A? S'po du me. Çdo. Shkojmë në kafe, diku në hotel, shkojmë. Ja, qa me bo në hotel? Po e pim ke kafe, diku. Në hotel, a? Po në hotel s'pijet kafja. Çka bëhet? Në hotel bëhet, çka bëhet, çka s'bëhet. E bëhet, çka s'bëhet. Edhe çka bëhet, çka s'bëhet, jo, çka bëhet. Po jam shumë e re. Çka ka? Sa vjet i ke bote? Po ja 65, po. 65. A, Çka bre ba? S'e di. Po s'ka lidhje me lu pak, nuk është të thonë veç me bo komedi sa veç. Nuk e di, qysh e ke emrin te? Unë? A, po, e ku jeton këtu bash? Prishtinë, Prishtinë. A kena me shka me shku dej te moteli? Ku, te moteli? Po. Po di te ku, Fushë Kosova ku? S'e di ku shkon te zakonisht. Fushë Kosovës mas ligjit, mas mirë. Kur je konë herën e fundit? Fushë Kosovës 5 herë, edhe sa i di nuk e di sa do të. Unë 100. Sa? 100. Ja, 100 me konë. Ja, ja, 100, 100. Ja, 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 s'jam në. Okej, qaq kushton çmimi? Me të marrë për krejt, po. Malli i ri paguhet. E, malli i ri. A po thu që mund me mojta? Kon. Mu. Qysh mund me mojtë? A mund me mojtë? Po jo, s'muj me të mojtë, s'me Duhesh mi, duhesh mi pas. Se më se qatë me pas. Duhesh mi pas komt e forta. Po, Allah, e fort me pas mirë, mirë. A po qohet hala? A po qohet, apo. Mi bo hizmet, po. A po. Por e femnë tash, me dosh femna, ta qërë, mos me dosh. E, be, o, Edhe ta gërditi, ta unë me përqytë. Kur ke bërë herën e fundit? Ha? Kur je në qikë për herë të fundit? Vallaj, ti mos më ta, ka një mujtë të më të i për s'kum prej. A po, kush ka e qika? Qysh më neve? Kush ka e qika? Kush ka të kush, s'është ta thonë me të regu. Apo dynë, po jemi është. O, po, po, jam trans, aq. Ha? Trans jam. Qysh trans? Unë më konë djalë më bo femën. Qa? Djalë më konë më bo femën. Qysh boj gore? Po, valloj. Sa shpejt je për një vënë. Ja, po, valloj. Po e ki birën. Ja, ja, kam e dhënë si te. Ha? Po, në kam si te. Mos boj gore. Po, ty be. Ku, ku në qa fula? Ja. Qysh be mi gjë, nonën Qika të reja me nguc. Ha? Qysh me nguc qika të reja. Që përvojë zi vallaj. Ha? 90% përvojë. Ja, Që valla. ja, pa kam t'i posh, kam me lesh, po. Ja, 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 djalë jam. Djalë jam, o, s'bën s'bën mi nguc kësa. Kush bën, S'bën mi nguc qika të reja. kush? Unë jam hetues. E i husi. Pi hetuesis jam. Ha? Hetues jam. A që? Hetues jam. A e tu të qëret? Paralajmërova që kam 17 vjet, i ki 60, është vepër penale. Qu bac, qu levez. Se nuk bën. Qu, qu, qu levez bac, qu, qu veç del gjanina. Ha? Qu nina. Pse? Ma shpejt. Jo, që je femën, vallaj, dhe shëpër. A po, hajde, hajde ish netën bac. Femën, po nuk bëm i nguc qikat e reja. Jo, vallaj, bën të zbërës. 17 vjet a? Cila dojnë, 17 vjet, jo. Po 17 vjet unë e thash. Ja, për 17 vjet. Nuk bëm i nguc qikat e reja. 30 vjet i gjithë vjet, jo. Hajde zotit rujt. Po po, mo, djal. Djal, jo qik. Valla, valla, Hajde inshallah e kish netën. në përqit me një Hajde. Nuk e di, nuk e di. Nashta ma vonë dikur. Nashta ma vonë dikur, po besoj. Që, ha. O, la, a, shumë lujta, di si shumë, shumë, shumë lujta. E, bra. Aj, kuku, tash po pras çdo minut me reagu, a ke pa atën prej fillimit, ai huti i parë. A, a e pa ai huti i parë? A, a, atina i tha... Hajde. Apo... E, janë nisë, janë nisë ma bo me vetla. Tash. E ngëm, e, nuk e di, nuk e di, nashta. E, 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 ra, me ra ky hot, po. Fort të rrezikshme. Ai mirë, qysh e, qysh po kalon, ai një mirë, qysh e familjen, shyqyr, gëzohem, mirë, dhe, ashtu, mirë shumë, Qa ban, apo lërës? jo shumë, qysh jete, Mirë, po. E lirë, si zogu. O, të lutë Zoti. Amen, inshallah. Sa vjet i kite? Sa më jep? Po, s'e di. Haj, përafërsisht. Ja, 55. Qashtu. Apo, a e ki grun? Jo, vallaj. Rahmet shpirti i pastë. A ne, qysh pja bën, a mun pja del? Pa i pja dalim, qysh pja dalim. Okej. Qa e dalë të, atë nejtë sa da që ke kalua? O, vallaj, s'me nej, du lahat në ata zatetën diçka. Apo, a ne mirë shumë, po më do këtë këshe njeri me fat. Po, a? A merr farë penzie? Po, sa një gjokën. 100. Jo, në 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 Llaf nuk bëhet në rtobila. Ha? Llaf nuk bëhet, edhe unë i kam 17 vjetë veç. A të prish punë. Jo, po, s'prish, po, shumë. A, okej. Po, se bilaj, e tjera, shumë. Është, po. Vazhdojnë atë atje. Hajde vazhdojmë që atje, që qëto drejt. Ah. 100 euro, a është shumë? Ha? A është shumë 100 Jo, euro? valla, jo shumë, nuk e Në kajt jete? A po, ku jeton? 50 euro është shumë. Edhe hotelin e pagun. So, 50 euro. Dal qek një në ofër. Rë, rë, rë. Shumë. S'ka ma shumë. Nuk ka valla, unë i kam 17 vjetë veç edhe nëse do me dalë me famën të do të me pagu. A më po, në kum, kum pas femna të reja, Sot i kam pagu, sot i kanë lypë. Bash edhe në zoti 10 euro i kum qu prej ty me shku në fushë Kosovë. Jemi, kemi, jemi, unë të pagu. A ki kerr? Kerr s'kam po taksin, taksin e marrë me në që taksi të edhe. Po. Për sa po menon? Pa da mirë, nëse jo, kësi Jo, femnë s'ke pas kërr. Jo, valla, e shumë, shumë. Kur je dalë me nënja për herë të fundit? Për vallaj, i ka dy javë, dy javë, i ka dy javë. Okej, e kajt ajo qika? Po qa po di, po atë më unë që po të kallzon drejt. Ku takove? Qëtu, A që të gëdetët? Sa pare ti marrë? 10 euro. Apo, Po, është, ani bac, ani. qështu. Po bac, trans jam. Ha? Trans jam. Po të thëmë, 50 euro si dush. Ja, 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 50 euro si nona. Mos, mo, mo, mos më prek, mo, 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 Ismail, mos e ka publik të. Ismail, që dorën. po në taksi shkojmë. Ismail, që dorën se s'bën se ka njerëz. 50 nëse dan, Jo, jo, jo. 50 fundit valloj, se nërë tu s'ka kuptim. Jo, do të shkëm të angësha, jo shpjegje. Po pasha zotin ma lirë, se rroku qysh. Që po dëm, po do femën të reja, po dëm dy qysh është. Ma, unë e kum pas tre pasha emrin e Zotit. Tre. Po pedi, pedi, agje, ama. Pa, pa qelë heq. Okej, ama dy qysh, qysh pa qelë heq. Pa qelë sikur. Po, a sa vjet ajo që i kemi pas? Pesë, po, kur. Sa vjet i ka pas? Që të po marrë jam shkue fushë Kosovë. Sa vjet i ka? Qashtu, qashtu, 17 vjetë. S'ka pas ma shumë. A ki fëmi bac? So? Dy djemë, pesë vajza. Inshallah janë me ymër. Kafshtash. A i ki 50 euro ajo se do na me lëviz? Jo, jo, për 50, jo. 10 euro në ta matë menja, hypëm taksi, shkojmë, krymë punë, del apet, që më honë veç me mundësi e të jap, që don apet për shembull gjonë. Jo që Po, bac. vazhdim tani edhe ma gatë. Bac, bac, 50 euro si dush, mirë, që s'dan Ja, e ka i tje poshtë zotë. e lipjanit. Ja, lojsha. Dhe nërë to Mus ma s'mund. Nërë to s- Nërë to nuk e rrok, vallaj, nuk e rrok kur qysh se nuk u kon problem, po peshe që krizë. Krizë dhe. Krizë, në të na unë krizë. E krizë dhe, po të po krizë të Po, hamë shumë. edhe unë, edhe unë nuk jem dalë pi qefit, vallaj. Pa faktikisht. Faktikisht. E, be, bac. O, bac, djallë, jam, o, bac. Se se, Po, vallaj. Pihetu e sisim. shi shi. Qujik. Qujik i këtu, qujik ma shpejt, qu, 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 qujik i këtu. Ik. Ik, se më pihetu e sisim, ik, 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 ik. Ik. Morë do të mi orë. Morë s'po djenë. Pes. Fisi plak. E, has një vend, zonë këry. Jo, jo, prit një, prit një. Edhe një, edhe një. O, çko ki utin pas, o, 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 O edhe një E, gomë, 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 mos. E, është o djalë. Keq, a? Të ditë shumë të ronda në Ej, çu, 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 Gomë, gomë, unë nasa, unë nasa nuk është kënon, unë nasa. U kry, u kry, u kry. U kry. A ta marrë mene që ki maksimumin. Ej, pasha zotit. Kush? Shkoj, jo, çat, biç, shkoj çat, jo. Le, le, le.